Mirë se erdhët të dashur jorë në letrat rrëfejnë, jam Diana dhe do bëj leximin e juaj të radhës. Të dashur ujorë, kemi filluar sot me peshqit dhe ju jeni shenja e dytë që po lexoj sot. Kam filluar që nga poshtë dhe lartë. Të dashur ujorë, kjo është një nga shtrirjet që kur hapa duke hapur letrat, që në fillim duket pak e trazuar. Por sa më shumë futesh në mesazhin e saj, aq më shumë kupton se nuk po flet këtu për ndonjë humbje, por po flet për një lloj pastrimi. Po flet për largimin e asaj që nuk funksionon më, që të krijohet vend për diçka më të mirë, të dashur ujor. Shumë prej jush keni hyrë në një periudhë ku duke mbajtur gjërat që kanë skaduar prej kohësh, mund të jenë plane, njerëz, pritshmëri apo mënyra të vjetra të menduarit, të dashurior. Dhe letrat thonë se universi po fillon t'ju tregoj me forca atë që ndoshta ju nuk keni dashur ta pranoni. Me qetësi, do ta thosha. Por lajmi i mirë është se pas çdo fundi këtu e shfaqet një fillim i ri. Rendin e parë kam përgatitur për punë, karrierë, para, mi që një unë, për çfarëdo që ka të bëjë me stabilitetin ekonomik, për ata që janë dashuri, për ata që janë beqar dhe ata që duan ribashkim. E kam darë kështu tani kësaj radhe. Por shtrirja e hapet me një letër nga më të mirët për punë dhe financat është asi i monedhës, ku kam bukur të dashur. Asi i monedhës se flet për mundësi të reja konkrete ujor. Jo ëndra, jo premtime, jo prit se do bëhet, por diçka që mund të preket dhe të ndërtohet, të dashur ujor. Për disa për jush kjo mund të jetë një punë e re, një ofertë, një klient, një projekt, një investim, ose një burim i ri të ardhurash. Ky le të thotë, fara po mbillet tani, mos prit frutat nesër në mëngjes. Më kuptuat? Sepse potenciali është shumë i madh, por duhet punë që kjo të rritet. Kulla. Pas asit të monedhës vjen kulla dhe shumë njerëz trembën kur e shohin, nga që është një pasqyrim, çdo gjë po shëmbet. Por këtu nuk e shoh si katastrofë në leximin e juaj, sepse nuk është e tillë. E shoh si një tronditje që po ju zgjon nga gjumi. Disa ujor mund të përballen me ndryshime në punë, largim nga një vend pune, por më dëgjoni me kujdes dhe mos u shqetësoni me njëherë. Prishje të një bashkëpunimi, ndryshim plani ose zbulim se një rrugë që po ndiqni nuk po ju çonte askund. Dhe sinqerisht, ndonjëherë gjëja më e mirë që mund të ndodhë, të dashur ujor, është të shembët ajo që nuk ka themele. Sepse disa prej jush po përpiqen prej kohësh të rregulloni diçka që nuk është ndërtuar mirë që në fillim. Kulla nuk po ju dënon ujor, po ju çliron. Se pas kësaj po vjen, pas kullës vjen asi i kupës. Jemi të rrethuar në mes e kemi kullën, po që në të dy anët kemi dy as, të dashur. Dhe kjo është arsye pse nuk më shqetëson fare kulla në këtë shtrirje. Sepse më njëherë pas një mbyllje vjen një hapje. Do të thotë, po mund ndoshta dhe të largoheni nga puna, po që sikur jo të nesërmen, po atë ditë do të vinë gjëra të reja, frymëzim i ri, motivom i ri, energji e re. Madje disa prej jush mund të fillojnë të punojnë me diçka që ju pëlqen më shumë se sa ajo që bënit më parë. Në aspektin ekonomik ujor, kjo tregon se fitimet nuk do të vinë vetëm nga logjika, por edhe nga diçka që ju frymëzon. S'ka gjë më të bukur të punosh diçka që adhuron, absolutisht. Nëse zemra ju ka thënë prej kohësh, provo këtë, ndoshta ka ardhur koha
vërtet të dëgjoni. Dashuria, për ata që janë në lidhje gjërat lëvizin, shumë shpejt madje. Nëse ke pasur vonesa, heshtje apo pritje, këtu fillon komunikimi, mund të ketë biseda të rëndësishme të dashurior, plane për të ardhmen, vendime të shpejta ose zhvillime që ndodhin më shpejt se sa e prisnit. Për disa çifte kjo mund të jetë periudha ku më në fund vendosin diçka që e kanë shtyrë prej muajsh. Por kjo letër jep edhe një paralajmërim. Mos reagoni me njëherë për çdo gjë, sepse ujori nga njëherë mund të lexoj një mesazh dhe brenda 15 sekondash të ndërtoj një teori që as Netflix nuk do të shkruante, të them kështu. Flisni, mos supozoni. 8 të kupës të dashur, për beqarët është një letër shumë interesante. Kjo tregon se përpara se të vi dikush i ri, ju po largoni emocionalisht nga diçka e vjetër. Mund të jetë një ish partner të dashur, një zhgënjim, një pritje, ose një histori që ka kohë që ka mbaruar, por ende zë vëndin apo ka zënë vënd në zemrën tuaj. Dhe ja ku qëndron problemi. Nuk mund të mbushesh një gotë të re nëse e vjetra është ende në dorë. Kirete tregon se shumë jorë po bëjnë paqe me të kaluarën dhe kjo është ai lajmi i mirë. Dhe pikërisht pas kësaj procesi po hapet derë për një njohje të re, jo me njëherë, por shumë më shpejt se sa e mendoni. 7 të shkopive tregon more, pra ata që duan një ribashkim. Kirete nuk është e lehtë. Tregon mbrojtje, tregon mure, tregon dikë që ende nuk është gati të ulë armët. Kjo nuk do të thotë që ribashkimi është i pamundur, por do të thotë se njëra palë ende po mbron veten nga plagët e së kaluarës. Këtu nuk funksionojnë presionet, as lutjet, as ndjekjet pas. Sepse sa më shumë e shtyn, aq më shumë pala tjetër mbyllet. Nëse ky ribashkim duhet të ndodhë, do të vi përmes respektit, kohës dhe veprimeve konkrete, jo përmes fjalëve të bukura që zgjasin 2 ditë. Të dashur jorë, kjo shtrihje duket si historia e dikujt që po lë pas një version të vjetër të vetës së juaj. As i monedhës ju hap një derë, kulla ju detyron të dilni nga ajo që nuk funksionon, as i kupës ju mbush me energji të re. Në dashuri, 8 të shkopive sjell lëvizje, 8 të kupës sjell çlirim nga e kaluara dhe 7 të shkopive ju mëson të vendosni kufi të shëndetshëm. Mesazhi i letrave është shumë i qartë ujor. Mos keni frikë nga ndryshimet që po ndodhin. Disa dyer po mbyllen, po. Jo sepse jeta po ju ndëshkon, por sepse po përpiqet ju çojë në një dhomë ta them më të mirë, dhe këtë herë mos e merrni me vete atë që ka mbaruar. Ecni më lehtë dhe do të arrini shumë më larg.